Tipo merë është shpirë, tipo merë. Mos u viktimizo. Ti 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 u viktimizo. Tu flemet me zorë. Po, hes, more, hes. Po e ke dashti ti, more. Dashtin e to, more. Ja, fredes e do. Po, ndoja, se du. Amo, bileti edhe jo. Tu, dvje ti edhe alëstonde. Ti s'kam botur. Ti edhe alëstonde. Ti e ti gjdo të ditë bon tur, pati. S'kam botur. Dvje ti edhe alëstonde. Po, vëmenje, së mdur, më vetë. Po, s'ki vëmenje vetë, moj zemë. Ta ka dhonë ki, ta ku mdonë une, ta ka dhonë tjetëri. Që kush ta ka dhonë vëmenje? Që kush ta ka dhonë? Po, po, kush? Po, që ki ta ka dhonë? Që dashmi, kë vendu marrën tonë dhe e ki marrën mendjë. E ki marrën mendjë të ka vendu alla jote. Kërë për ma banë. Po dije se ka zotë lartë se ti nuk mund do të muhe. Se është i publik. Mësë doshta atë publiku që ty s'jelë mesajnë. Doshta veç atë oke. Edhe unë nuk i kam atë që për t'jelë. Halla për të tre. Se ma kanë thënë që e përshpis. Halla për një planën bashkë. Bërë një planën për një dërgonë që ishin Kejve, si ty si allës, për kej ka zot? Për kej ka zot? Për kej? Okej, okej, për kej ka zot? U gry. Se shpirti tonë e shefe zotit, gjeshti tonë e shef zotit. Normal, edhe ti shef gjeshti. Dekur se goja mund t'lasti shumë. Ti shef kej, ti jesi zot, ti shef kej. Bash me te, të dy, bash një femne, që supozot kini pas të shef. Bërën e se alla jote. Të dyve bash. Edhe juve ju ko për, të dyve. E zore femne një ashtë për, si jam e dobet. Që të bësh presion ti e dalë jashtë. Ti e fikë për Marion, jeni të dy. Skufa të dy. Të dy skufa. Si puna jote. Shkojim bon të mua betë tonë. Ha, i shko bon. Të ullë publikisht se me dhe e ty. Bardhi në kullët, oj Valentin, bardhi në kullët. Në kullët, po su më ullë. Po e ki ullë të vetëm. Te e ki ullë vetën, e zemër. E ki ullë me gjesa, me pudhe, me qka së mund. E ki ullë vetën ti. Bardhi nuk e ullë, jo ti pas një publikisht në ullë bardhi. Valentin, femër, ti, vetëm ti e femër. Ha, femër. Ha, moj zemër. Se s'ta kon varë, e di që desi. Ti s'ma ke varë, ti bërë komplimenti për më yë Valentin, shumë e më. Ta bërë me ta bërë qefi. Me ta bërë qefi. Me ta bërë qefi. Po bërë asaj, jemi klumëtur. Me ta bërë qefi t'ju, i Valentin. Se ti e fix për atë. Ja bërë ju në kujnë e dur. Jo prej një sapetë. Se s'më ta bërë t'ju e. Ti e një sapetë, ta bërë një shansë. Po des për mu e shpi, po s'ta Po s'mune, se po të unë shkove të ke ki. Po zë, shkove, shkove. Edhe të unë shkove të ke ki. Nuk të heste unë ty edhe me së stole. A ko mund si? Hej, du me kalëzit të shka shumë interesante. Hajde një, se Sameti ka një vendim urgjent që duhet me vendamë në gjithë. Ju lutëm gjithë në ullë se të prangë. Jo, jo, së shprangë, jo. Jo, jo, hajde qëto, se është diçka interesant. Hajde, është diçka shumë serioze për Sameti, ju lutëm. Qoni në karriket e prangët. A, për ma bërë... Oela! Po unë shna qëto? U kry. Po unë dush me gëmëzut. Diçka shumë serioze. Qëre? Dje gjomit se në gjovetë. Musu i prangë, Samet, Jo, jo, Frank, jo, unë shka e vërtet nga. Shka? Oke, hajde. Shkallëzoj. Hajde, Kate. Qëre, se... Vështë të dvi.